Qasje e re e perëndimit ndaj Kosovës dhe Serbisë dhe diplomaci parandaluese për të shmangur tensionet. Çfarë në kuptojnë këto kërkesa? Dietra deputetë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian ua ka nisur një letër krye diplomatëve të vendeve të tyre me kërkesë që të ndryshohet qasja ndaj Kosovës dhe Serbisë, pasi sipas tyre, politikat aktuale nuk po funksionojnë. Antari Komitetit për punë të jashme në Parlamentin Evropian, Thijs Ruten, i ka treguar Radios Evropa e Lirë se si do të mund të dukej një qasje e re. There needs to be a breach with the current approach, which is a approach of appeasement of, in particular, President Vučić, who is, in my opinion, interfering not only in the business of Bosnia-Herzegovina by supporting Mr. Dodik, but also obviously is the obstacle for progress in the normalization between Serbia and Kosovo. Në letër, deputetët e kanë përmendur edhe zbatimin e një diplomacie parandaluese. And that means that we need a credible backup not to fight, of course, but to make clear where our priority is, and that is with the stability of this region. So that means reinforcing EUFOR in Bosnia-Herzegovina, reinforcing KFOR if necessary, and also in particular when KFOR troops, like as happened in Kosovo, are attacked, respond unequivocally and very clearly from the side of the international community. Për eurodeputetin tjetër, Michael Gallagher, perëndimi aktualisht po e bën të kundërtën e diplomacisë parandaluese. Nëse Kosova vepron 100% në përputhje me politikat tona ndaj Rusisë dhe zbaton të gjitha sanksionet dhe qëndrime tjera në politikën e jashtme për dallim nga Serbia, Kosova nuk shpërblyet për këtë gjë. Në disa përgjigje me shkrim për Radio Evropa e Lirë, e ka dhënë theksin të nevoja për ndryshim të politikave, sidomos ndaj Serbisë. Tensionet në veri të Kosovës kanë qenë të larta muajve të fundit për shkak të kundërshtimit të serbëve lokal për të pranuar kryetarët e rinj shqiptarë të komunave. Zyrtarët perëndimor besojnë se kjo situatë i ka vënë pa mangësit në qasjen e tyre në raportet Kosovë-Serbi dhe mundësinë për rishqyrtim të situatës. Mes tjerash, në letër, ata kanë thënë se Kosova është shtet sovran dhe demokraci që funksionon, prandaj kanë kërkuar balancë dhe sjellje proporcionale kur bëhet fjalë për këto dy vende. Një tjetër kërkesë është që të shmanget zbatimi një politike për Ballkanin, që ka në qendër Beogradin. Pse? I think it's a reference to the previous century in the 90s when we also thought that keeping Belgrade, keeping people quiet by appeasing them, by trying to broker agreements was the solution. But what we should also have learned with regard to Southeastern Europe is that appeasement never works. Si u prit nisma. Reagimi i parë ka ardhur nga Kosova. Presidenti Avjosa Osmani ka falendëruar në nënshkruesit për përpjekjet e tyre në ekspozimin e, siç ka thënë ajo, agjendës destruktive dhe destabilizuese të Serbisë. Në Serbi, mendua ndryshe. Kryeministrja Ana Brnabić që ka konsideruar letrën si dëshmi se Kryeministri Kosovës Albin Kurti gëzon mbështetje të plot për minim të paqes dhe të stabilitetit në Ballkan. Madje, ajo e ka akuzuar njërën prej nismëtareve të letrës dhe deputetën britanike Alicia Kearns se po përhap gënjeshtra. Çfarë pritet tash? Në nënshkruesit e dokumentit presin nga krye diplomatet perëndimor që të veprohet shpejt, madje para përfundimit të pushimeve verore. Riangazhimi në dialogun ndërmjet dy vendeve, të ndërmjetësuar nga BE-ja, konsiderohet kyç, por BE-ja nuk ka dalë me ndonjë datë për ndonjë takim eventual të nivele të lartë mes Kurtit dhe Vučićit.